Mirëmbrëma të gjithë dhe shikues të Klan Kosovës. Mirë se po takohemi edhe sonte. Është dita e të dashuruarve dhe gjatë tërë ditës ata që janë të dashuruar kanë menduar për mënyrën më të mirë për t'i thënë partnerit të tyre të dua, qoftë me dhurata, qoftë me darka apo befasi të tjera. Edhe misionin ne ja kemi kushtuar pikërisht kësaj feste dhe shohim bashkë çka do të ndiqni në minutat në vazhdim. Cilat fotografi të Marubit kanë udhëtuar për në Prishtinë? Sa kohë do të qëndrojnë ato në Galerinë e Arteve të Kosovës? Si po e festojnë çiftet kosovare ditën e të dashuruarve? Cilat dhurata e bën këtë ditë më të veçantë për ata? Për fund, ju sjellim recetën për përgatitjen e pulës së ëmbël dhe të djegës. Sa kohë ju nevojitet për ta përfunduar këtë gatim? Patjetër që edhe sot vazhdojmë që sjellim videot më interesante dhe më të klikuara nga interneti. Angel është këtu. Angel, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, njëmës. Çka ke zgjedhur sot? Janë gjitha me dashuri apo jo? Prafërsisht. Pra e para bëhet fjalë për çka kishe pasi më qiu dikujt dhuratë për shembull nëse nuk ka një të dashur ose diçka. Pra është jasteku me buzë që mund t'a fodhësh. Pra ideja e kësaj është që jo vetëm bëhet dhurata për të dashuruarit, për dhe jo të dashur, që nuk janë në dashëri. Pra kjo lloj jastek kushton 20 euro. Për ata që janë single, që nuk e kanë një partner, po mund t'a putin shokët mund të mendojnë për të dhe t'ja dërgojnë një jastëk. Ka të masave ndryshme, dhe me thonë buzë ma mlaja, ma të vogla, gjitha loje, po faktikisht si ide, po... Ma mirë kishë me qenë, kishë qenë e kompletu me krejt ftyrat, pa këtën e kishëm pas një ftyrë komplete, se sa kështë... Zda me thonë, në si mundet me pas edhe mund me qenë... Kjo është unisex, pra është edhe për mashkull edhe për femra. Kështë që jetë në imaginuatin e se cilit me kompletu pjesën tjetër të ftyrës. Në gjyra është ajo që ka e determinën, apo të pëlqen ajo. Në cilin vend po bëhet kjo dhurat nga vjen kjo ide? Po, pra, Florida ka fillu, se pak vend ma tropikal, po me ideja kështu. Pra, si ide shumë e mirë, edhe e lezeshme pak me aqiu një shokët, ose një shoqës. Edhe të pak të li bënd të qeshin këtë ditë, se ata që nuk kanë një partner, ndoshta janë në siklet pëse nuk kanë një partner dhe nuk po e marrin një dhurat, kështu që do ta kenë një dhurat që sharoke prej mezhve. Bile shumë e mirë. E storia tjetër? Storia tjetër bëtë fjallë, a kemë një lojt dashuri është, por në përmjet një qeni që një farmiri ka adoptu këtu macat e vogla. Pra, si qeni e konë djenjën të adoptuarit. Pra, këtë pëjruan këto si fëmijet vetat, si mi pas vetat. Shë moment dhe lezeshme, kur macat e vogla e përqafojnë, ja si duket kur përqafojnë nërë me zveti, pa dhe ku qani për i del balë gjitho pengese që për i del macave, qani për i mërën të gjithë kohën. Ku edhe të regon pronari se në përmjet nuk u zonë më afru shumë afrëtine, edhe sepse qani për shumë u lejë ose vëndi qka i mërën një famnyre. Ku zakon në shqenë gjemi më thumë që jenë kundrështarë me macat, si kanë qefë njëra tjetërën. Po kjo ndoshta është historia e dashurisë më e bukur që e dëgjova sot gjatë tre ditës. Dashuria për si na me dasht maca, po e... Po një qenë që po imbron macat. Macat e veta. Tjetrat? Tjetrat bëhet fjallë për Stuart Edge, e kemi pas disarë në emision. Stuart Edge është një djalosh i ri, bon video pak më optimiste, të cilat i përshamull i ngacmon njerëz në rrugës e bëndishka. Kësaj herë ju këndën këngë dashurie dhe ju dhëron lule. Ti shikohen pak pani se që ka të ka bërë. Extraordinary is even more than anyone that you adore and love. That is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. True love can make you take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Thank you so much. You guys came. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. You deserve a 5. Yeah. I love you, baby.
baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely nights. Oh, pretty baby, trust in me when I say. Oh, happy Valentine's Day. When I see your face, there's not a thing that I would change. Cause girl, you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. Cause girl, you're amazing, just the way you are. That I pray, oh precious baby. Pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. Love is more than just a game for two. And love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. E solli buzqeshje në fytyrat e shumë femrave, me këngë shumë të bukura edhe me trëndafila. Apo si gjithmonë thuarte, shumë optimist dhe shumë vizat e mira dhe qesharake, ku edhe në mënyrë që thaj, pikëzon njerëzit. Pra me dhurata dhe me një këndim shumë interesant. Po edhe në fakt i friksoj ka pak në fillim. Po... Disa i friksoj, kësa herë e pam që ju kishin bashkan gjithë një ekip e shokve të ti. Po edhe si orkestrë ishin bo shumë, edhe bashku koordinashin një unive tjetërin, shumë mirë kështë. Po, durat shumë e bukur për gjitha ato që kanë qëllu në për vendet ku ka shku Stuart kësa here. Lumi ata që kanë adhe. Që kanë qëllu adhe. Edhe për fund? Edhe për fund, ushtria Amerikane, pra në basë 9 muaj marinat, pra e kanë anien shumë të madhe, pra që është edhe për aeroplana, helikoptera. Qa kanë bërë këta? Kanë bërë një farë lejtë koreografie, ku e shohem I Love You. Pra, ushtria Amerikani ju rënë krejt botës shumë Valentinin, edhe i thët që ju dënë shumë. Pra, shumë interesant që ishtë në përmjet disa letrave, edhe i kam bërë këto taman zemrën edhe I Love You. Pra, në përgjësi, Amerika po ka qefë që këtë botës mi shperi dashëria dhe një farë kërkesi për pashe. Bukur. Si që po këthejrë shumë Valentini edhe një ditë pashe, ku edhe normal edhe klanë Kosova ju dënë shumë gjithë shikuzve. Pra, edhe ju s'jel dashuri të kronet e se cilit. Shumë bukur që edhe ushtria e ka bu një gjest për këtë dit të dashuruarve, sepse gjitha ndej dashuri ka po asët, edhe ushtria Amerikane ka s'jel dashuri. Për ka është luftës, sigurisht edhe pak dashuri. Edhe sot, ti vëm duke t'ke pas kohë shumë me festu, sepse ke qeni angazhume edhe me terena prej programit mëngjezit, edhe ke qeni në Galerinë e Arteve të Kosovës. Pra, në Galerinë e Arteve të Kosovës, sot në orën 7 hapet ekspozita e Marubit. Marubi është videoteka e parë në Shqipëri, është hapër në 1855 nga Pjetër Marubi. Pra, Pjetër Marubi është i parë ka ardhur prej Italisë dhe ka hapër në Shkodër e ka hapër këtë videotekë, ku adoptoj e dy fëmi, që është Gega dhe Kodheli, Keli, të cilët e kanë vazhduar traditën e babajt që i adoptoj, ku edhe në përmjet asaj është halja funksionon kjo galeri, kjo videotekë, që ka mbi 250.000 punime negative që pritën të përpunohen. Pra, në këtë ekspozit, gjindën mbi 250 punime të cilat janë gjetur jo vetëm nga familja Marubi, po edhe nga studentët të cilë shkuen të mësohen si të fotografohen. Po, për ka së kësaj ka dhe jo vetëm kjo ekspozit është munduar të largoj jo vetëm kulturën tonë, edhe arkitekturën dhe veshjet, gjithçka që ka është e lidhur me shqiptarët që kanë jetuar në Shkodër, apo gjithçka që ka kanë fotografuar Marubi. Pra, në përpilim prej 250 fotografisht, të regojnë se kush ishte dhe që ka kanë bërë galeria fototeka Marubi. Pra, një fotografi shumë bukra, po të shkojmë në fototekën që gjendet në Shkodër, mujmë më i pa edhe negativët e këtyre fotografive ka me mira, 250 janë këtu, ndërsa atje janë 250.000, një arkiv shumë e madhe e negativët pra, fotografive. Pra është një prej videoteka më kompetente në Balkan, edhe është shumë kompetente edhe në botë, pra një prej 1855 s'kam fotografi që i bjenë shumë. Edhe në ekspozitë që ka mundu me pa edhe disa efektet të tjera që kam bërë, për shambull si
Në kohët e sot, në përmjet minutajës në aparat që është, ato bëjnë disa trika, për shumë, ku tre veta të një dalin në fotografi. Këto fotografi mund t'i gjenë që prej 1900 që janë bërë kësë loj efekte dhe modifikime. Po, në vazhdim mund t'a këshyrim edhe deklaratën edhe nga kuratori Zef Paci, të cilë spjegam pak për ekspozitën. Është një ekspozit një arkivi, edhe kështu që është bërë një përzgjedhje. Është një fat edhe për dritë shkruaj për fototeken Marubi, që ftohet prej Galerisë Prishtinës për të ekspozuar në një moment transishëm për Kosovën. Në një numër të madh negativash, janë zgjedh rreth 250 imazhe, ku përfshihen të gjithë fotografët e familjes Marubi, prej matë madhët Pietro, Kelit dhe Gegs. Pra, kjo në gjatë një muaj do të jetë në dy katët e galerisë kombëtare, do të jetë të ekspozuar punimet e fototekës Marubi. Hapet për një herë sot, në orën 7, ishim të pare që i sëllëm imazhet nga Galeria Arteve të Kosovës, e cila ekspozit ende nuk është hapur. Po pra, si të kryet emisioni... Me njerë njësëmi në Galeri të Arteve të Kosovës. Me pa ekspozitën. Angel, shihemi të anë, faleminderit shumë për gjitha storjet. Edhe ne pëndohemi tash për reklama, do të kthehemi pas pak në studio, do të vazhdojmë të flasim për të dashuruarit dhe çiftet e dashuruara, por njërë është koha për marketing. Shikues të Klan Kosovës, ja kur i këthyëm edhe njëherë në studion tonë, edhe këtë pjesë të emisionit po e filojmë me dashurin dhe qiftet të dashuruar. Me vazhdim po ju sjellim dy histori të bukura të dashuris, të cilët qifte në rëfejnë se si e festojnë ata shumë Valentinin dhe si e befasuan njëri tjetrin për këtë ditë. Kanë më shumë se 20 vite që janë pra njëri tjetrit. E dashuria e këti qifti reflekton edhe sot. Bashkëshortët Nora dhe Gens Demjaha nuk e fillojnë asnjëherë ditën pa pirë kafen e mëngjesit së bashku. Jetëgjatësia e lidhjes së tyre është rezultat i dashurisë së madhe që kanë. Edhe pas kaq vitesh, ata vazhdojnë të ndjejnë frymën romantike të shën Valentinit. Vlera dhuratës nuk është çmimi i dhuratës. Tash është më lehtë, tash gjithë ai kimi dyqan, ke lek, shkon e blen, ja jep edhe u kry puna. Në atë kohë çka po i pëlqen është mision vetë. Qysh me siguruat dhurat, tërë ato në Greqi me pru edhe në orë para datës 14, se me datën 14 duhet me qenë e paketu me hazë. Ka një herë vike me kohë, ka një herë edhe u vënëke, e bëjshëm shumë Valentin me 15, me 16, kur vike dhurata, s'ka lidhë. Çdo vit, ai mendon një befasi speciale për gruan e ti. Parfumeria nuk është api problem, nuk mundesh me gabu aty, cilën ta blesh i pëlqen. Cëllën të ablesh i pëlqen, i ka një shije jo me bazë lulleve, jo pa lulle, nuk di që kam thëtë, po unë e këm gjithë formullën të eme. Unë ku shkoj me zgjedhë e zgjedhë një që mu më pëlqen. Nuk është me rëndësi parfumin Norës me pëlqysë, është me rëndësi mu me pëlqysë, se unë e këmë një që atjerë të ke funit. Unë e blej për qeftemi Nora nuk zgjedhë shumë. Ky gjest e bën Norën shumë të lumtur. Me të regu drejta nuk prita, se mu do këherët sot më nxes. Zakonisht e prita që kjo dhurat jetë dikur mas dite, kur vjen gjenë si në shpe. Po me të vërdetu befasova, po ta shpundina unë e kecë, unë nuk e mura dhuratën me vete. Ta kisha dit bile.
Mirë po, faleminderit, u gëzova shumë normal. Se është njëra ndër dhuratat më të preferuara të mia. Krejt kush unë e din se parim aty kom pik dopt. Por çfarë do të thotë Shën Valentini për të? Është mirë të festohet, është mirë të ndajmë, do të thonë një dhurat, një bisedë përbashkët, ndoshta pak më ndryshe, edhe pse unë mendoj që çdo ditë duhet t'i dhurojmë njëri tjetrit dashuri, t'i dhurojmë respekt, jo të jetë vetëm një ditë e veçantë, e datë e caktuar e vitit, por kjo të vazhdoj, sepse viti është i gjatë, ka shumë ditë, edhe sikur të fokusohemi vetëm në një ditë, atëherë kishme qenë pak. Këta nuk janë të vetmit çiftë të kësaj moshe që ende festojnë Shën Valentinin. Si fytyra publike, ata shpesh janë prej e paparacëve, megjithatë dashuria e tyre gjithmonë ka shkëlqyer. Janë çifti i estradës, Mihrije Braha dhe Naim Abazi. Me një dhuratë modeste, Naimi është nisur tek Mihrija. Realitet, ngjyra kuqe është simboli i dashurisë dhe e bardha kur kombinohen këto kanë. Po ngjyrën e kuqe ja kam lënë zemrës. Këtë ngjyrën e portokallt e paka shumë edhe unë edhe platorin jetën e përditshme e unë jam shumë i kujdesshëm e përcjell dëshirën e Mihrisë se edhe në apartamentin ton dominojnë ngjyrat e portokallta. I ka shumë qef. Parashikimet e Naimit ishin të sakta. Mihrija u emocionua shumë me dhuratën që mori. Për mu shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme dhe shumë do me thani ka kjo lule, ta të rëgoj arsyen, sepse kjo është një lule e gjallë që do të qëndroj të pak të një 4-5 muaj. Dhe one, sa herë që do të hy në kuzhinë, që më shkon shumë bukur me kuzhinën, me atmosferën e saj, onë do të ndjehem kënë shumë si kurse edhe lulja që është. Dita e Shën Valentinit, ata i rikthen 24 vjetë mbrapa. Ka qeni diçka shumë e veçantë për mua dhe sigurisht edhe për Mihrinë. Në New York me festu Shën Valentinin bashkë. Bilem duket se dikun në apartamentin tonë ka një dhurat të asaj kohën. Dhe prej atëhere paka shumë mundohemi me përcjellë ritmin e kësaj festet bukur, që është fest e të dashuruarve. Dashuria dhe kujdesi i këtyre çifteve në këtë moshë dhuron një mesazh mbres lënës për të gjithë ata të cilët janë të dashuruar. E që lidhjet i mbjetojnë viteve, kështu duhet shumë dashuri, kujdes, respekt e mirëkuptim gjatë 365 ditëve në vit. Kaq nuk mbarojnë historitë e dashurisë që po ju sjellim sot. Në studio e kemi edhe një çift tjetër, jo të famshëm. Kësaj herë kemi zgjedhur dy shtetar të thjeshtë sepse ne mendojmë se dashuritë më të mëdha janë ato të shtetarëve që nuk janë para kamerave. Me mua në studio vin Albin dhe Ardiana Radhkoceri. Mirë se erdhët. Mirë se gjen. Keni 15 vite që jeni bashkë dhe në ditën e dashuruarve ju kemi ftuar për me rrëfy dashurinë e juaj. Fillimisht na tregoni si unë juftuat, si filloi krejt kjo histori mes juve dyve. Cili do se doni? Okej, po ne kemi jetu kështu me një ndërtesë më herët, kur kemi qenë fëmi, pas taj unë shkova në Londër 92-ën, tani së kemi pa një për afërse 7 vite, pas taj këta kanë shku në Zvicër, edhe unë shkova me vizitu atje me një qytetë VV, edhe faktikisht në farë mënyre kemë vazhdu atë farë simpatit. Unë e gjithë e kom pasë simpatit, këto kjo se ka ditë, kjo u kuqë këtë gjithë. Po, unë e isha iniciator tani, fillova pak me këqyra, dhe me thonë, të regova që pëm pëlqenë, edhe filloj kjo farë romansa jonë. Dhe pastaj, sa vjetë zgjohati, dërisa vendosët martesën? Po, prej ati momenti që u takum prapë, se si që ta Albini kemi e tu, edhe print kanë qenë kolegë, shumë shkurt, përshka këtë që kjo ka gjenë gjatë periudës të luftës,
ne shkum në Londër për një kohë të shkurt, u kthyem prapë në Zvicër dhe na u duke arsyeshme me vendos, edhe kemi vendos, jemi feju, jemi martu në Zvicër dhe mandej unë kam shkuar në Londër, nështa ka pas një vit e gjysë, dy. A ka pas do një propozim shumë romantik me stjuve, apo jo, ka qenë vetëm vendim sikur i qifteve për gjithësi që marim? Ka pas letra, dashurie, shprehën i dashuris që mu gjithmon më pëlqen. Po ashtu dhe vizitas shumë të shpeshta në Zvicër, prej Alpinit. Me EasyJet, është bileta të lira, ashtu që... Edhe kemi uftu. Me njerë përshojmë prapa dhe, fotografia e martesës t'juj. Ju kujtuat, dita ka qenë shumë stresuse, ndoshtë ta përnuset, është zakonisht më stresuse kjo ditë? Ka qenë shumë private, po me nëjtë darës me vogël, kështu që s'ka qenë edhe atë shumë stresuse. Kemi kalu shumë bukur, koha ka qenë e mirë, e mbaj menë, si sëtë, shumë bukur. Unë për vetë s'kom ditë që apë ndodhë se kajtë frangjesht të dëshë. Edhe përfundu diri këtu ku jeni sot. I kemi edhe fotografit me fëmi, dy prej tyre janë në këtë fotografit, tre fëmi i keni diri tash, dy vajza dhe një djallë, si i keni e bruar? Vajza e ma dhe quhet Vitesa, është 12 vjeqë, djalli Davin, 8 dhe vajza e vogëlëria. Për gjatë tërë këtyre viteve, e keni festuar Shën Valentinin, regullisht, apo nështëta viteve të fundit është kjo një fest pak ma trendi në mesin tonë? Po, ne fillim pak e kemi dhanë ma shumë rëndësi, tash pak ma simbolike, të më thonë se për tref pak ma shumë angazhime është, që gjithmonë e shënojmë ditën, në një mënyrë, ose lullë, ose dalim me shëqni në një restorana, po. Bojmë diçka kështu. Bleni dhurata? A e bleni dhurata njëri tjetërit? Blejmë, po me nëjë dhuratat nuk kanë edhe atë shumë randësi. Për mua personalisht lullët më përqenë shumë. Blejmë. Po, lullë pak i ndimojnë në shpivit. I ndimojnë ka shpia, bojmë në i gjellës bashku. Ose në varet për vitit në vit, në varet edhe qysh në shkon dita se është ditë punë, ashtu që është ditë e zakonshme, po më ramje të ne bojmë pak organizim. Po sot, që shkoj, a usë gjutë të njëri për jush me një befasi? Jo, me në të një befasi jo, si zakonisht. Unë sot kisha mujtë me vequ deri më tani, përshka këtë që edhe në mbramje kemi organizu diqka, po për deri më tani ju bashkan gjitha fushatës për një bilion, mund përqenë shumë që për organizuot, përshka këtë faktë është që një në tri femra, gjatë jetës është një farë mënyre keq trajtume apo abuzume, është organizu në Prishtinë edhe në Prizren, valzim. Kështu që une jam jo për dhunë, për vetëm për dashuri. Për zdo ditë, jo vetëm për Shën Valentin. Shumë mirë që ju kini bashka gjitur kampanje, sepse vitin e kaluar kishte pak pjesëmarës, këtë vit me sa duket është rritur numri i atyre që po ngriten kunder dhunës ndaj femrave. I po amë fotografit, diri sa po flisnim, kishit shumë udhëtime, a kanë qenë udhëtimet, sekreti i vazhdimit, lidhjes tuj një ndryshim, do shta se cilit qift që i nevojitet kohë mas kohë. Po, kem qenë mjaft vende, kem udhëtu së bashku, edhe me fëmi, nuk jem ndalë, dhe me thonë. Këshëm, tash, me zia javlimi për mend, po, dhe me thonë, prej Amerikës, Jugore, dhe Egypt, ashtë që kem halu mjaft. Mi qëfë, vitin e kalum, ishin në një intervjist, kishin më shumë se 60 vjetë që kanë qenë bashkë, dhe kur u pëtën se cila është sekreti i lidhjes t'juja, ta të regun, buri të regojë që i kishte tri fjallë magjike, gjithdo her i thosht e grua së ti ke të drejt e do ashur. A është edhe të jo kështu? Po, edhe të nejë. A ka ardhjana gjithmon të drejt? Po, fjalla e burit gjithmon e fundit, po e do ashur, edhe qaj është. Qaj është sukses. Të dhe të fitojnë. Të dhe të fitojnë. Po, ti Ardion, a ke ndo një qëllës të suksesit për me majtë mardonje në juj, për shambull ndoshta kur është Albini nervoz me qenë ti ajo që e zbutë situatën? Po, plotësisht pajtona.
Mendoj që është më rëndësi që mi kushtu kohë njëni tjetëri, sa do që ke mundësi, me qka do që bënë, nuk është ashtë më rëndësi qka dhuron, qka bënë, po me kalu kohës bashku. Në që se keni fmi, atëherë edhe me fmi, gjithsesi, ne preferojme udhëtu me ta, me eksploru ku do që shkojmë sa ma tepër, dhe ajo ka qenë, për deri më tani ka qenë shumë mirë, dhe është vërtet u, deri dikun që është e sukseshme. Keni tre fëmi, kohëve të fundit, qiftet zakonisht po kanë një, dy, ose nuk po kanë fëmi fare, sepse kretë kjo për shkak të ndështa dembelis në thojzat femrave, që zakonisht po kanë dëshirë të shtynë sa më vonë lindjere fëmive të tyre, a ju këshiloni ju femrave të reja që të kemë fëmi, a shtojnë ato dashurin në lidhje në së cilit? Qka mi me thonë për eksperiencës është që fëmit definitivisht janë një plus në familje, se normal që se ki një, dy, apo tre fëmi, ose më tepër, bësh më kompakt si familje. Mirë po, në që se nuk janë të gatshme, definitivisht nuk ju kësha preferu me pas fëmi, sepse në fillim është fështirë, nuk është lejtë, po mandej është shumë punë e knaqme pa lodhur. A du të doje ta kishet edhe një, apo tashmë për të është mbyllur lista e fëmijëve? Për ne, po flasë për vetën, unë jam e knaqër shumë me fëmi, që i kemi janë të shëndosh, janë fëmi të lumë tërë, ajo është kryesorja. A i keni të një mesaj për gjithë qiftet sot që po festojnë këtë ditë të dashuruarve? Mesajë, paj, unë mendoj, gjitha ditë duhet të shprejnë dashurin, jo vetëm në ditën e Shën Valentinit, është që është një gjitha që jetohet gjitha ditë. Mesajë jem kishme qenë sa ma pak dhunë, sa ma te për dashurin. Elbinu që dhe një pytje për fund, zakonisht femrat janë ato që presin të zgjohen me një buqet lule, të zgjohen me një kartolin, apo një kuti qokolada, po ma shkojt, a pret edhe te që të zgjohesh me një dhurat, apo kjo nuk është diçka që e dëshiron shumë? Unë duke, jëmë shumë ma modest, të e që me ma uru, më jafton. Nuk jam kështu, nuk presa, nuk kam pritje. Për dhurata. Jo, jo. Ardianën me siguri që e kompletoj lullet nga tregove ma heret. Unë ju falenderoj shumë, nuk po ju marrë ma shumë kohë, sepse e di që keni plane për sonte, do të festoni. Faleminderit shumë që eshit të dy në studio dhe që i ndoat diçka që është shumë personale për ju lidhjen tuj të dashuris me ne. Faleminderit një mëza shumë për ftesën. Faleminderit. Faleminderit shumë. E për dashurin do të vazhdojmë të flasim edhe më tutje në pjesën e dytë të emisionit ton, por njerë është koha për reklama. Ja, kur i këtyve me pjesën e tret të emisionit, këtu në studio me mua vjen musafiri dytë për sot, Albatros Regja, me të cilin do të flasim për frymëzimin, për dashurin si frymëzim. Mirë se erdhe, Albatros. Faleminderit shumë për ftesë. Mendoj se një ndër njerëzit më kompetent në vend për të na folur për dashurin si frymëzim, me qenë se gjithmonë të dëgjojmë edhe të shohim duke shkruar për dashurin si frymëzim. A është kjo frymëzim për ty, çdoherë? Po tash pak më frigohem me këtë fjalën kompetencë. Për dashurin mund flasësh shumë, mund shkruash shumë, mund kryosh pa fundësish vepra të arti, po asë njëherë nuk e thua të tërën. Gjithë një ka diçka tjetër. Për këtë arsye, dashuria është frymëzimi pashtershëm. Sepse dashuria si ndjenjë, si emocion, vazhdimisht e rizbulon vetë vetën. Kur dashuron një person të caktuar, gjenë mënyra të dashuron edhe atëherë kur të hidron shumë, edhe atëherë kur pëlset nga nervat, kur të vjetë, të përnë e kemi këtë gotë të athyësh, krejtë, bëm. Po, edhe atërë, në ato qasët ma të ronda, e ndjenë se ketë diçka për të thane, e ndjenë se hej, talëm këtë budalalëk edhe të duhemi. Kjo është e tendenca natyrore që ka njeri. Edhe një artist, pavarësirë se një qëfar formet artit të kryon, gjithë një do të gjenë një form të rejtë të dashurisë për të ashpreja. Qovë si gjeluzi, qovë si andrë, do të thotë, kër njeri është thjeshtë andrë me syqeli, me ndonë se do të bëjt i kërë për veti,
gjithnjë del një formë e re për ta shprehur dashurinë. Dhe nëse analizojmë artin në tërësi, gjithmonë në thelb të artit është dashuria. Pavarësisht se si mbështillet, se si shprehet, edhe ngjarjet më të mëdha të cilat thelb kanë ato veprat kolosale, për shembull gladiatori, gjithë ajo luftë ndodh te filmi, në thelb është dashuria, dashuria që e ka ai gladiatori për këtë rast Russell Crowe për dikë tjetër. Edhe ka pafundësisht shembuj të cilat sillen mbështillen dashurinë e kanë si frymëzim. Pse? Sepse dashuria është thelbi i jetës. Ne si njerëz do të thotë me këtë dallohemi prej qenieve tjera. Nuk jemi si kafshët që gjërat i bëjnë me instinkt, e sheh dikën, i vjen ora biologjike një herë në vjet edhe reagon atë kohë. Ndërsa njerëzit e bëjnë me një shtytje tjetër, një shtytje vetëdijshme që është kryesisht e mbrëmshme. Shkruan shpesh për dashurinë, përmende që dashurinë kemi në momentet hidhrimit dhe të gëzimit. A gjeni inspirimin nështë ta në momentet kur je hidhruar për brenda, apo më shumë kur je me emocionit mira a gjeni inspirim për të më shkru për dashurinë? Frymëzimi është paka shumë i njëjtë, po koha e lirë ndryshon. Për shembull, kur je i mërzitshëm, kur je paka shumë i hidhruar, ajo gjendja e vujtjes, do të thotë, se ne si shqiptarët jemi popull i vujshëm, ne kemi dëshirë, kemi nevojë të vuajmë nga pa. Kemë më shumë kohë, edhe ç'është më rëndësishme, dëshon ti lësh dikujt për shtypje, s'po ku ti lësh vetvetes për shtypje. Kur je i lumtur, dëshon të mirësh me lumturi, të kënaqesh, nuk të bie fort normal ti thuash dikujt, ej, unë jam i lumtur, ta shprehësh lumturinë në vargje, sepse lumturia duhet të jetohet. Domthonë këtu është ai dallimi. Rolli janë ata artistë të cilët në çështë lumturie, në çështë ekstaze shpirtërore ulen edhe krijojnë diçka. Rëndom është e kundërta, sepse kështu e tillë është natyra njerëzore. Unë për veten time kam dëshirë ta bëj një lloj balanci, por realiteti është se kur jemi pak të hidhruar, pak të mërzitur, kur jemi xheloz, ku na duket se na u kanë shkel pak ato drejtat tona në një raport, atëherë jep më i përkushtuar ta shprehësh ato që ke në brenda. Kjo ndodh për shembull për këtë arsye pse adoleshentët kur binë dashuri edhe vuajnë, kushtimisht thënë shkruajnë shumë. Po e vërteta është se të gjithë në shpirt ngelin adoleshent, edhe dashuria nuk ka moshë. Nuk mund të thuash se dashuria ka moshë. Nëse themi se dashuria ka moshë, si është e mundur që dy pleq në një shtëpi të pleqve dashurohen me njëri tjetrin, nëse nuk janë gjendje mi bëj gjithë ato gjërat që bëjnë tjerë, po s'po ku kapën dorë për dorë. Kur jemi të shkrimet sot, me siguri shumë njerëz kanë shkruar qoftë një kartolin, qoftë vetëm një të dua. Keni shkruar sot ju diçka për dashurinë? Po, kam shkruar dje mbrëm diçka enkas për sot. Nuk më shkrimtarët kanë një të keqe se si mbajnë mend vargjet e veta, po përfundon në këto dy fjalë, do të dua që unë t'je më i precili ti sot pret dhuratë dhe urim. Sepse parësi se kemi atë ndjenjen që ti të shprehim ndjenjat, në natyrën njerëzore ekziston gjithmonë, a jam unë thuaj vetmi, a jam unë vetmi, ne si qenie njerëzore kemi dëshirë të ndjehemi se jemi ekskluziv, do të thonë sikur ne nuk është askush, sikur vendin tonë nuk e ka askush tjetër, do të thotë edhe sot në këtë ditë, edhe pse unë nuk besoj që një ditë mjafton për dashurinë dhe kur dy vetë duan, nuk ju duhet një ditë e veçantë për ta shprehur dashurinë, do të thotë është diçka që duhet të zgjatë tërë kohën, por megjithatë përposja e shprehjes dashurisë është mirë që t'ja bësh me dije se je ekskluziv në jetën e dikujt, do të thotë se ndjesinë e përbashkët që e keni nuk e ka askush tjetër. A është më e lehtë të shkruash personalisht një letër dashurie dikujt apo ta shkruash një libër që në fakt nuk po ja shkruan personalisht dikujt? Jo, të gjithë ata bën thonë që unë shkruaj kot ashtu meditoj për dashurinë, thot rrain, atë nuk gjen jashtë postra. Ja. Do një do ta ket një emocion, një bazë, një imazh, pavarësisht ta është në të tashmen apo i mbyll syt dhe mediton për veten në të kaluarën. Unë ndodh thjesht i mbyll syt do erdhe meditoj për veten time në të kaluarën, kur kam qenë klas 5, klas 6, klas 7, dashuruar në shoqet e klasës së ngjashme, do të ato janë gjitha emocionet që janë të akumuluara brenda artistit. Edhe pa pasur një ngacmim konkret është e pamundur. Unë e di që sot për shembull ka shumë njerëz të cilët e presin rastin që t'ja shprehin dikujt dashurinë, se ekziston ideja, është dita e dashuruarve dhe duhet ta shfrytëzojmë rastin. E të tillë kam mjaft. Rastet më të dhimbshme pak a shumë janë ato mes dy shokëve, për shembull shok dhe shoqe, kanë krijuar shoqëri dhe ta si ti thuash, do të thotë si t'ja shprehësh. Unë këto me lejen tuaj kisha vetëm me edhe pse s'di të lexoj.
Kërë kam shkruar këto, e kam paramendu vetën përsi në shkollë të mesme, dhe kam pas një shoqe, e kam dash shumë, po si me i thonë shoqe si po të dënë, dhe si po e dënë, si me i thonë, është kiamit, fundi botës. Sepse në mos është ajo ndjenja, thë unë i them, po e hupi si shoqe, e hupi si shok, do më thonë është në diçka që se cili prej neshe ka kalu. Kërkoj falje si zdi me recitu. E rënd të ndje shpirtin tënd duke frimuar diku tjetër, i pafuqishëm. Për gjithnjë në pritje të qastit, kur do të përmbledhësh vetën, nga shpirti të nxjerrësh të vërtetën, edhe e si kur tër bota të të shembët, në fytyrë të thuash, se kur nuk mund të jeni vetëm shok. Në është ajo, tash unë është të lezova bukur, po pak a shumë... Shumë bukur është. është ajo emocioni që ne e kemi, se ke dëshirë vjen qasti, ku do t'ja thuash se ne nuk jemi vetëm shok, do të thonë po shtirëm, po rajpa. E ka disa njerëz që presin të rjetën dhe nuk ja thon kur. Edhe për mendimin tim ajo është pjesa madhimshme e një përjetimi njerëzor. A ke ndonjë këshill për këta se ve siguri këta që e presin sidomos sot e kanë atë momentin, me qenë se të gjithë po festojnë sot e kanë atë momentin t'ja them apo mos t'ja them ndoshta. Po më mirë është t'ja thuash, sepse në mos asgjë tjetër s'po ku e heq një barr nga vetja. Edhe jep mundësi tjetrit të të shep për çfarë me të vërtet je, pra atë që ka me të vërtet je, sepse shumë prej nesh ngelim në dilemën qka nëse. Dashuria fiton kuptim nëse e shprej, pavarësisht çfarë përgjigje merë. Do të të dashuria nuk mjafton të vlojnë brenda njerët, ajo duhet shpërfaqet, duhet të shkoj drejt pikës së realizimit. Edhe ne ndojerë bëmi peng të frigës, e nëse ja them, atër do të humbi. Po jeta ka humbje, ka fitore, ka ngritje, ka rënje. Por me në ato dështime tona që ne i kemi, zë atjetë mësojmë diska të reja. Dhe për këtë arsye, pavarësisht pasojeve të mundshme, imaginare, ne duhet të themi atë që e kemi në zemrë. Para disa ditë është e lexova një libër, ku është një situatë në gjashme, atë flasun i pari, atë fletë e para, atë flasun edhe rëndom jetë, askush nuk fletë. Edhe si do të qoftë, ekziston një regull i pashkruar që duhet jetë mashkulli ai që e thot, po nëse mashkulli nuk e thot, do të thotë nuk është të thonë që gjithë meshkujt janë trimat, mund ta merr edhe ajo iniciativë të thotë, ej, hapi syt se edhe unë jam këtu. Pikërisht kjo dua të dal zakonisht pritjet janë edhe sidomos sot në festën e të dashurarëve që mashkulli ta thot, mashkulli ta bëj dhuratën, mashkulli ta bëj ftesën, ndoshta për të qenë tjetëri shëqrues në ditën e të dashuruarve, a e një dhe ju i mendimet që... Po, në parim janë disa regula kalorësiake, kështu thënë, do të qeni gentleman, duhet tjetë moshkulli a i cili merë iniciativin, po jo gjithë meshkujt kanë të guzimin e duhur. Edhe nëse rrinë në pritje se ati do t'i bjerë ndërmen, mund dollë që si bjerë ndërmen kur. Sot në shekullin 21 mendoj se këto janë barierat të tej kaluara, femrat duhet marrin iniciativën, nëse jo spaku në atë njërën brutale, po thjesht, ej, ke diska për të thënë, sot është dita, më mirë thuaj ose spaku asë njërë. E vërteta është se, tashtë të tu duhet jam shumë i sinqertë. Ne meshkujt, si qenje, nuk i kemi dëshirë fort gjëra që na ofrohen, edhe nëse i kemi dëshirë, nuk dim t'i vlerësojmë. Sepse në natyrë jemi qenje gjahtare, do të thotë kemë dëshirë ne të shkojmë ta dimë se unë e bëra në gjashme. Po ka ardhur koha të ndryshojmë, do të thonë ka ardhur koha të ndryshojmë, të vlerësojmë kur faktin, kur edhe një femër i shpreh ndjenjat dhe ta kuptojmë ato si shenjë të një zhvillimi pozitiv e jo si në nështrim. Do të rëndom meshkujt këta kuptojnë si në nështrim dhe kjo është me të vërtet gjë e keqë. A keni pas personalisht deri më tash propozim prej femrës? Po kam pas. Kam pas propozime, më thonë të rejtën, s'din njëri si me reagu aty, që më thonë po, më thonë jo, më thonë të thuash po, si më thonë po, më thonë jo, që shë më thonë jo. Po, mund më dojë që korat kanë ndryshuar, dhe nuk janë duke ndryshuar tani, janë duke ndryshuar që në 30 vitet e fundit, do të thotë kanë filluar të ndryshojnë, dhe ne jemi bërë pjesë e botës e përparuar, dhe me mendimin tim, sot shumisa për këtyra gjërave, spaku në brezin urban, janë gjërat të te kaluar. Keni festuset? Pa i mendojmë, festojmë pak ma vonë, sepse pej mëngjesit me punë, me angazhime, edhe në fund të fundit, mbrëmja është pjesa më e bukur e ditës.
por shumë kë po konsiderohet Shën Valentini si fest komerciale, gjithçka po bëhet në fakt për përfitime të bizneseve, çdo ditë më shumë po na imponohet qoftë mes reklamave, mes emisioneve, dhuratat që duhet t'ia blejë njëri tjetrit. A është Shën Valentini ditë për të festuar? Po, elementi komercial ekziston në çdo fest. Dhe në ditën e pavarësisë shiten flamoj tash. Ne nuk mund të themi se dita e pavarësisë është ditë komerciale. Elementi komercial ekziston në çdo fest, nuk mund të ikësh. Por që të dashuruarit ta kenë një ditë kur ata mund thjesht ta koncentrojnë veten të privilegjuar, nuk ka asgjë të keqe në atë drejtim. Unë mendoj se sa më shumë njerëzit që kanë arsye për të festuar, është më mirë. Festojmë ditën e tokës, festojmë ditën e fëmijëve, festojmë ditën e grave, festojmë ditën e planetit, festojmë ditën kur jemi të lumtur, festojmë këtë, festojmë atë. Dua nuk ka asgjë të keqe, sepse në fund fundit jeta nuk pret. Neve nuk na pret jeta. Edhe nëse ndalemi dhe analizojmë vetveten e shohim se më shumë kemi mërzi, hidhrime në jetë sa që kemi ditë të lumtura. Kështu që nëse pak ja bëjmë vetes më bukur, asgjë të keqe nuk ka drejtim, në drejtim. Albatros, falenderoj shumë që ishe në studio. Faleminderit juve për ftesën. Është koha që të shkojmë me një storie, edhe pse të gjithë kanë festuar gjatë gjithë ditës, ata që e kanë ndarë mbrëmjen për me festu me siguri që dojnë t'ja bojnë ndonjë përfasi të dashurit të tyre, një darg do të ishte ideale. Ne kemi menduar për një recetë dhe shohim bashkë që kanë asjel kuzhinjerin nga restoran De Roda. Përshëndetje, jemi për restoran De Rodës. Sot kemi pregatit pul ambëlljekst për ditën e Shën Valentinit. Zdo me thonë që veç kjo është, po e këna si propozim restoranë jonë, pulën ambëlljekst. Për pul nga duhet ambëlljekst, nga duhet pul, karot, orizizim, sosi ambëlljekst, edhe mirëmesat normal. Për një përsen 200 gram pul. Kjo prejtë njërë së më të hullë. Në kërështë me vajë lirë. Qësirë pullëm, e fërgojmë. Pasta i prejmë karotët. Dhe prejtë së më halë. Jashtëmi pak me lëmesët. Dhe është të karotë. Në onën tjetër e fërgojmë orizin pak. Dhe është të orizin. Dhe zhëtë japëm pak shia. Dhe me pak maglanas për në gjyrë orizin. Ta është edhe pulli në kemë e gati. Ta është edhe sosin ambëlljekst. Shtojnë në pak soja sos. E lojnë pak plak ma vogël, mulliraja. Ta është edhe pak mërmese. Pak hudër. E marim arizin. Ashtë të e në pjatë. Pulla me dhe kështë të gatë.
Nëse dëshironi ta gjeni edhe një herë këtë recetë, atë do të mund ta gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube Klan Kosova Official. Mjafton që të kërkoni ora pas ditës me datën që e keni parë emisionin dhe mos harroni çfarë do informate tjetër nga ne, do të mund të kërkoni në faqen ton zyrtare në Facebook ora pas ditës. E deri të hënën unë ju dëshiroj weekend të mirë.